2005 Sali Berisha, edhe po mos e donte Arionin apo Mistimin, ishte sistem majoritar. Do ta çonte atje sepse nuk gjente dot as terren, as komisioner. Ajo ka qenë po them 2009, 2015. Një pas gjallë vetëm, një pal. A 2009. Që e bëni çumhur se e rrejt, ata që suflerë që do i bëni kërë. Dakor, në shkoj në parim këtë drejt. Ti ngrë një problem drejt që opozita duhet të bëjë zgjedhje edhe për drejtuesit e qarqeve, që të kontrastojë me opozitën. Por opozita, me majorancën. Por, shikoj tani si shkon. Opozita do ta kishte kalt betejë në parlament, listën e hapur, që këtë primare që kërkon mëna vetës ta bëjë këtë qytetar. Tani flasim për këtë njerë pastaj të rallë. Po këtu fillon rallë, këtu ke para, jo këtu. Se ky emrim bëhet që lista e hapura. Se të garantojnë ti për këtë ujë, që në bërë me pokër votën e pason me listë hapër. Dhe nuk pranon veç ko e deleguar politikë në pason. Në Shkodër. Në Shkodër. Në Shkodër. Pa e thyrë, shumë mirë bërë, danë në lullit. As gazi nuk merë votën fjerë. Se shumë të tëtë se jetë e motë është bërë burë në Vlorë, ka ardhë tiransi në Berat, ka vaj tiransi, ku di unë dhe me thënë janë drukë të nuk ka... E listat mëllura. Mi prat, listat mëllura me pokër... Pas Krishtit flasim, ja, ja, se 2008-2009 kam baruar, themi që nga 2009-a, dhe ja, sot... 2008 ishi që hapi listën. Sa janë zonë në kurinësi në këtyre, që gjashtë për deputet për desh, nuk duhet ishi sot parlament, dakor, po t'ishtë pas vojtë fuqi, si që thënë, unë ndoqa kronikën, edhe zotin Noka, në përgjigje të shqetësimit që ke ngritë dhe në këshillë për këtë gjë, të ka thënë, është përgjigje që kjo është kompetencë e kryetarit. Pra e ka bërë zoti Berisha kështu, ka citu dhe statutin. Ka bërë dalje ke kryetarit. Ima kompetence, kanë statut, tani mund të apë statutin, për shumë teknike. Bëhet shumë teknike, është kompetence, se fletë për kryetarit e qarqit, pëse s'kanë ata zgjedhje. E drejtësh, pëse s'kanë ata përmendimit tim. Ose s'do të kuptosh, të shi, ose nuk këtë drejtë. Ajo që po thotë Arioni, është pëse po diskutoni për një gjë që është atributi kryetarit. Po jo, Berisha me këte erdi, jo, brëndër e kanë statut. Ta do hapë partin, ta do hapë duhe gardë, ta do belista hapë. Unë po thashtë, apo për marim e radhë. Kore, apo thëmë kja shkel statut, e shkel është morali. A, mirë tani, dakor. Në dajmë dy gjara, pra. Ti do të bësh antitez me qeverin, dakor. Jo, jo, jo. Mislim, ajo që s'po kuptoj unë është kjo. Ajo, të ka dhe të përgjishë. Ka fillu debati madhë për ata të cilët do jenë drejtusit e fushatës dhe përqarqe. Ja, po thëmë pëse ka fill. Kur të vi puna të lista e deputetve, e kandidatve për deputet që do përreqinë dhe përqarqe. Këtu fillon kjo më, Alban, kjo se ti fillon me të, kjo se ti fillon me emrimin e këtyre, se se më ndonë të ideja rrugullosh në fazën e dytë, jo, fillon kjo fillim. Po, primaret të bënde dhe për këto. Po, primaret të bënde dhe për këto. Po, primarit a bënde leshe li qarku, në këpëton për drejtus qarku, se duke cërish sekretari komitetit ekzekutiv. A do t'i vlerësosht tjeta? A deputeti Kushta? Do bëhen deputetë. Jo, më jo. Do bëhen. A, me që? Deputeti ishte aji që ti bën primarit. Ani, primare për drejtuse e qarkë. Primare dhe bën partinë pësaj qëra. Po, mirë, dakord, dakord. Ja, po të këthejmë, po bëjon... Në statut e ketë, ani ka... Po bëjon avokat dhe djallë. Po të bëjë mirë më mirë. A shkon ti, ti ve, ti. Po, sështë mua beti këtu në shkënë. Ti, po ti, personalisht ti. Po. A është e vërteta fjali e dytë që s'pë pjerët mua së kush atje? Po drejtojnë këtyre, unë nuk shkojnë një aninë, unë. Po nuk është e vërtet pra... Po se e di që nuk pjerët një aninë. Po, nuk shkojnë. Pas vlonë nuk shkojnë. Po nuk e dim, shiko, nuk e dim këto lajmet që Lezha që thua ti kontestën gjithë markaj. Jeriu, Shkodra kontestën Boqin. Jeriu, edhe pse s'ka qef, ora, edhe pse s'ka qef të pranoj, në i farë mënyrën në nëzën, vetës vetja thot, se ku e qasim, ku se qasim. A debilikun, që e ka qdo e rimërën e me qip? Është perceptimi jo, dhe dakord. Po përse ti se qene përceptimi?